Mirëmbrëma, është një temë e cila ka ngjallur diskutime në shoqërinë civile shqiptare, por duhet thënë që edhe në elitat të tjera bëhet fjalë për Bektashin. A mund ta përçajnë këta kombin shqiptar duke fituar statusin e një shteti brenda shteti? Do me thënë shteti brenda shteti. Do t'jevet një sipërfaqe prej 27 hektarësh. 27 hektarë është një lagje Tiranës, një fshati Tiranës, për të qenë më të sakt. Është një fshati Tiranës, ku do t'i jepet ekstrateritorialitet. Ekstrateritorialitet quhet një zonë e cila është jashtë jurisdikcionit, jashtë ligjeve të shtetit ku bën pjesë. Të tilla janë për shembull ambasadat. Ambasadat kanë ekstrateritorialitet. Dhe dua të kujtoj këtu për shembull rastin e arratisjes vëllezërve Popaj, në fakt ishin vëlla dhe motra, të cilët u futën në ambasadën italiane, e cila gjendej në tokë amerikane, sepse ajo tokë aty ishte tokë amerikane. Dhe edhe regjimi Enver Hoxhës, i cili ishte një regjim i cili nuk parapyese për ligjet ndërkombëtare, nuk guxoi të futej aty. Tani ne kemi si ndo zot nga 30 ambasada, mase të cilat zotrojnë toka ku kanë selitë të tyre. Dhe këto toka janë toka të atij shteti ku është ambasada. Pra, ambasada toka ku është ambasada italiane quhet tokë italiane. Toka ku është ambasada amerikane, quhet tokë amerikane. Nuk ka të drejtë të hyjë ushtria dhe policia shqiptare, vetëm në rast të plasjes së një lufte. Por, edhe në rast të prishjes së marrëdhënieve diplomatike, mos e harrojmë, nuk ka të drejtë të futesh. Ne s'kishim marrëdhënie me amerikanët, por nuk hym në territorin që ishte pronë tyre. Pra, kjo është ekstrateritorialiteti. Tani, shqiptarëve ju bën përshtypje që do t'i jepet ekstrateritorialitet një sekti i cili është një sekti më pro-shqiptar. Në librin e tij në librin e Delarocës për fetë në Shqipëri ai thotë që kleri Bektashi shqiptar dhe Bektashi në përgjithësi ishin segmenti më patriotik dhe më që punuan pro pavarësisë Shqipërisë në gjithë popullsinë shqiptare. Dhe këtu ai e bën dallimin edhe me të tjerat. Pra, mos harrojmë edhe diçka tjetër. Bektashit ishin ata që kanë, le të themi, formusit e ides kombëtare shqiptare, Naimin Abdylin Samiun, trevëllëzërit e famshëm Frashëri, që janë edhe nga qendra e bektashizmit që është përmes Skrapari. Pra, këta njerëz, në qoftë se ju jepet aq sa i jepet me drejt një ambasade, do na shit kanë Shqipërinë. Nuk kanë për ta shitur, pa merak, sikurse nuk duhet të kemi frikë se do fillojnë ta kërkojnë dhe fete tjera. Katolikët njëherë nuk e kërkojnë sepse e kanë vetë strukturën e kishës së tyre që ka vetëm një komandant, ai është përfaqësuesi i Shën Pjetrit në tokë, ai që ka fronin e Shën Pjetrit, pra Papa i Romës, Vatikani dhe këty pasaj shpërndahet në gjithë botën. Edhe kur kanë tentuar të bëjnë për qëllimet e tyre shtete të ndryshme një kishë katolike kombëtare të shkëputur nga Vatikani, Prefetin katolik kanë preferuar vdekjen, por nuk kanë pranuar këtë, sepse është një diçka që shkel tmerrsisht doktrinën e tyre. E përsa ju përket ortodokse, unë doa të bije si shumë kishën autoqefale shqiptare, kishë autoqefale shqiptare, nuk shkaktoj në një gjelozimi disë komuniteteve fetare shqiptare, kur fitoj autoqefalinë e saj në konën mbretit Zog, dhe këtu duhet falenderuar edhe një herë mbreti Zog, i cili dha mbështetjen, peshkopi Gjovani dhe gjithashtu Imzot Noli, që ishin tre farkëtusit e autoqefalisë shqiptare. Asnjë shqiptar nuk u bë xhelos për këtë. Sot, kur dihet që ndikimi grek është shumë i fuqishëm te kisha autoqefale shqiptare, madje në radhë e saj ka nga ata që me gjithë qef e kishin dhënë pavarësi në Shqipëri, ja që nuk ndodhë. Nuk ndodhë, sepse dhënja e teritorit një shteti tjetër
nuk ndodh për qef të disave. Duhen një sër kushtesh, duhen një sër kushtesh jo vetëm të brendshme, por edhe të jashtme. Janë një sër faktorë. Përndryshe, çdo të fandaksuri që blinte një pronë dhe i teki të shpallte shtetin, mund të shpallte pavarësinë. Ka një rast, madje është edhe një film i lezetshëm italian, ku ca drogaxhi, hipi, zaptojnë një platformë nafte e cila madje ishte jashtë ujrave territoriale italiane, madje në mos gaboj, Italia i shtriu ujrat e saj territoriale nga 6 në 12 milje, pikërisht sepse në atë kohë ujrat territoriale të saj ishin 6 milje dhe platforma ishte për te këtyre 6 miljeve, ishte midis 6 dhe 12 miljeve. Tentuan të shpallnin një shtet të pavarur, mirë po, nuk i njohu asnjëri, siç kanë tentuar edhe në Angli, njëta gjë, një grup hipish të shpallnin një shtet të pavarur. Po nuk i njohu njeri sepse shteti ka ca kushte të cilat natyrisht nuk i din as ignorantët e të drejtës ndërkombëtare dhe as ignorantët e të drejtave kushtetuese që flasin broçkulla nëpër televizionin sikur Bektashit do përçajnë apo do shesin territorin e Shqipërisë. Bektashit kanë luftuar ta bëjnë territorin e Shqipërisë, kështu që nuk kanë se si ta shesin. Dhe ty iku t'u i ky merak që kanë. Nuk i përçajnë fetë, sepse janë një sekt përbashkus. Bektashit, për shembull, njohin pikturën, të cilët muslimanët e njohin, po të krishterët e njohin. Bektashit lejojnë pije, të cilët muslimanët e ndalojnë, ndërsa të krishterët e pinë. Bektashit kanë muzikën, ku muslimanët kanë vetë muzikën që i këndohet Allahut, ndërsa të krishterët kanë muzikë që i këndohet edhe probleme, çështjeve të tjera, bukurive të tjera. Dhe jo më kot edhe vendet që janë të zotruar nga bektashizmi, ose ku bektashit kanë, le themi, një lloj prevalence, kanë edhe ndërkëngët qytetare më të bukura, këngët pra me bazë popullore, këngët popullore qytetare nga më të bukura. Pa përjashtuar të tjerat. Prandaj them që duhet të padur një çik kujdes kur sulmohet kjo ide, do ken një sipërfaqe minimale, diçka më të madhe se ajo kryegjyshata e sotme që për të vajtur duhet të pyesë 7 veta se hynë në përrugisa dhe përfundon në obor të ish poligrafikut në mos gaboj, dhe në krahun tjetër kufizohet nga prej, nuk ka asnjë gjë të keqe, nuk do të sjellë dëm asnjëriut, dhe letaruajnë filozofët, analistët, gjithologët, zjarrin e tyre, sovranist, analitik, filozofik, për rastet të tjera. Në çdo vend të botës, neve, në çdo vend të botës, do t'i jepi pa problem ky status një sekti i cili është edhe një brand shqiptar. Neve njohim 10 minoritete. Dhe kur s'kemi frikë që 10 minoritete mund të kërkojnë bashkimin me shtetin am, kur 10 minoritete nuk kemi frikë se kërkojnë shpërbërjen e kësaj republike, po ju prishka gjaku se i dham një lloj pavarësie ekstraterritorialiteti një sekti shqiptar, merreni qetë. Si gjithmonë, në fund, ju rikujtoj të bëni pjesë e kanaleve tona në YouTube, Dritar TV dhe të kanali Trudina Gjunga. Faleminderit.